Profesori Marc Weller, që ka shërbyer si këshilltar i qeverisë të Kosovës që nga viti 1992 ka bërë një analizë të thellë rreth dialogut të Brukselit dhe ngecjet në të. Kjo ekspertizë Weller i analizon arsyet të bllokimit aktual të negociatave të Brukselit për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Thotë se dialogu po udhëhiqet nga lehtësuesi aktual i BE-s në mënyrë të jetë papabalancuar, ai se rrezikon vazhdimin e procesit. Sipas tij, formësimi i dialogut është bërë vetëm sipas interesave të Serbisë.